Partia Socialiste bëri publike dje emrat e 711 delegatëve të Kongresit të saj zgjedhor, që do të zhvillohet në fund të muajit shkurt. Delegatët zyrtar kanë dalë nga votimi i antarësimit përmes parimit një antar, një votë në çdo bashki të vendit. Votimi për delegatët e Kongresit u zhvillua në datën 16 nëntor, por numri i delegatëve të Kongresit do të rritet për shkak se Partia Socialiste nuk ka përfunduar ende zgjedhjet për kryetarin e degëve në disa bashki. Deri në 15 janar, çdo bashki e vendit do të ketë kryetarin e saj socialist, ndërsa deri në fund të muajit janar do të përfundojë zgjedhja për këshillat socialiste qarqeve. Në listën e Durrësit të përbërë nga 30 emra, bie në sy fakti se është i përfshirë, i zgjedhur me votat e antarësisë, numri 2 i Partisë Socialiste dhe zëvendës drejtori i kadastrës, Arben Isaku, i cili prej rreth një muaj ndodhet në burg, i arrestuar në kuadër të hetimeve të nisura nga Prokuroria e rrethit Durrës për ngjarjen e tërmetit të 26 nëntorit. Në listë gjendet gjithashtu dhe emri i kreut të njësisë administrative Sukth, Rapo Osmani, i cili më datën 31 dhjetor u plagos së bashku me nipin e tij me thik nga një tregtar ambulant që u arrestua më pas nga policia. Në listën e Durrësit, raporti i përfaqësimit gjinor është 50-50, pasi 15 janë femra dhe 15 meshkuj. Pjesë të Kongresit në mënyrë automatike janë ish-kryeministrat socialist, ish-president, ish-kryetarët e kuvendit, por dhe deputetët e grupit parlamentar socialist dhe kryetarët e bashkive. Nga ana tjetër, socialistët e Durrësit kanë zgjedhur pas surprizë dje kreun e ri të Partisë Socialiste të Bashkisë Durrës, ku fitues rezultoi kandidati i vetëm në garë dhe njëherësh kreu aktual Luan Zaza, pas largimit nga gara të kandidati tjetër Arti Kërtusha. Zaza grumbulloi 399 vota, ndërsa vetëm një votë rezultoi e pavleshme. Pjesëmarrja në votim ka qenë 84.5%, pra votuan 400 socialistë nga 473 votues total që kanë qenë në listë.